Tmerr në qendrën tregtare, kasapi shqiptar masakron me thik gruan. Një ngjarje rënd ka ndodhur në Suzara në provincën e Mantovës. Një burr shqiptar me profesion kasap ka plagosur disa herë me thik gruan e tij, me të cilën po divorcohej. Sipas mediave vendase, shqiptari plagosi gruan e tij 37 vjeçe në parkingun e një qendre tregtare duke shkaktuar panik dhe ulurima mes dëshmitarve. Pas këtij akti makabër ai ishte arrestuar, po gjatë kësaj kohe ka tentuar të ratisej duke u hedhur nga një mur i lartë. Çifti sipas policisë kanë 3 fëmijë dhe për këtë arsye ata janë zënë, pasi burri nuk donte të shlyente detyrimet ligjore.